Ivica Dačić ka thënë se libri është hapur për ide e për zgjidhje për Kosovën. Beogradi e quan të nevojshme një zgjidhje të qëndrueshme për të gjetur një paqe afatgjat. Nuk ka ide se çfarë do të ishte kompromisi, por ajo që quhet humbja më e vogël. Vet Dačić, i cili do bën për të rrëqen në njohjeve të pavarësisë dhe thot se është i suksesshëm në këtë drejtim, kishte propozuar për kufizim mes shqiptareve dhe serbëve. Tani thot se duhet folur për një zgjidhje. Ne kemi gjëra të ndryshme që dëmtojnë procesin dhe këto janë incidentet që ndodhin dhe një polarizim i thellë që ekziston dhe kjo natyrisht nuk shkon në dobi të gjetjes së zgjidhjes pasi tani presidenti Vučić dhe Thači duhet të vazhdojnë bisedimet në Bruksel. Do të duaj që në një periudhë të afërt të fillohet të flitet se çfarë do të thonë zgjidhja përfundimtare. Nëse duam të vëmë pikën në këtë çështje, kjo do të ishte në interes të të gjithëve. Keni thënë se jeta është në mes të asaj që mendon Kosova dhe asaj që mendon Serbia. Si të kuptojmë se çfarë është zgjidhja e kompromisit dhe duhet një konferencë apo vazhdimi dialogut? Jemi përcaktuar për të vazhduar dialogun në këtë formë dhe kjo nuk do të thotë se nuk duhet organizuar dhe ndonjë takim ndërkombëtar. Natyrisht për zgjidhjen duhet të pyeten edhe serbët dhe shqiptarët dhe më rëndësi është edhe faktori ndërkombëtar siç janë Bashkimi Evropian, por edhe SBA nga njëra anë dhe Rusia dhe Kina, duke patur parasysh që këto vende janë anëtare të përhershme të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Natyrisht, se cili është ky model, ne kemi hapur librin për të propozuar zgjidhje, por është me rëndësi që kjo zgjidhje të jetë qëndrueshme për të dyja palët. Do më thonë ju dëshironi një zgjidhje me shqiptarët, por që të bëhet diçka në mes. Kjo të mos jetë pavarësia, apo të jeni të hapur për të diskutuar çdo ide. Ekzistojnë dy pikpamje për këtë. Në Prishtinë është akti i deklarimit të pavarësisë, në Serbi në bazë të kushtetutës. Thuhet se Kosova është pjesë e Serbisë me një autonomi. Mendoj se duhet të fillojmë nga kjo nëse është reale njëra apo tjetra. Unë mendoj se nuk është reale asnjëra e as tjetra. Çfarë është gjëja më pak e dëmshme në fund të fundit? Mendoj se kjo do të kishte efekte të mira për të gjithë, pasi me këtë ne do të tejkalonim problemet tona. Shqiptarët dhe serbët nuk do të kishin për çfarë të zihen dhe kjo duhet inkurajuar. Marrëdhëniet me Tiranën janë më të mira se sa vitet e shkuara. Si e shikoni tani këto dhe a mund të ndihmoj diçka? Mendoj se duhet të ndajmë qartë marrëdhëniet me Tiranën dhe Prishtinën. Me Tiranën përveç Kosovës nuk kemi çështje të hapura përveç dallimeve për Kosovën dhe duhet të mbështesim njëri tjetrin. Nga ana tjetër mendoj se Prishtina ka një pozitë e cila mund të kaloj diku në perëndim nëse nuk e njohin situatën. Ne nuk mund të flasim që në Kosovë jetojnë kosovarët dhe në Tiranë shqiptarët. Ja tani kemi shqiptarët në Preshev që thonë se janë pakicë kombëtare, pakicë kujte Kosovës apo shqiptare. Ne nuk mund të bëhemi të verbër. Ky është populli i njëjtë që jeton në Tiranë dhe në Prishtinë, andaj duhet të flasim për të gjitha. Unë kam qenë gjithmonë për ato që problemi të zgjidhet mes dy shteteve am, mes Shqipërisë dhe Serbisë. Natyrisht unë nuk them që nuk duhen pyetur ata që jetojnë në Kosovë dhe Metohi, por sikur të ishim nisur në këtë rrugë, mendoj se problemi do të zgjidhej që në vitet 90. Idros Eferi, ABC News, Beograd.